Teksa tregu i pasurive të patundshme është në pritje të fushatës së radhës së rivlerësimit të pronave, norma tatimore që pritet të aplikohet i ngjan një loje kungulleshkash. Nismëtarja, deputetja Blerina Gjulameti ka propozuar një normë 3%. Dy muaj më pas, kryeministri deklaroi se ajo do të jetë 5%. Ndërkohë që diskutimeve në Komisionin e Ekonomisë, deputetët e opozitës kanë sugjeruar që norma tatimore të jetë 2%, ndërsa ata të mazhorancës kërkojnë që të jetë 4%. Analizat e tregut, si dhe eksperienca e fushatave në të kaluarën, sugjerojnë se norma e tatimore duhet jetë sa më e ulët dhe e shtrirë në kohë që të ketë sukses. Gjatë gjithë kohës nga 2011 deri në ditën e sotme kemi parë 1, 2 dhe 3% kanë funksionuar, kanë ndihmuar tregun dhe kanë ndihmuar dhe financat e shtetit. Në të njëjtën kohë nga analiza na del që për çdo 1% rritje nga 3% kemi 3% rënje shtrëngim të tregut dhe rënje në të ardhurat e shtetit. Shoqata bën apel që qeveria të mos mbajë më peng të proces, por të respektohen afatet dhe të nisë zbatimin në shtator. Sipas rregullit është brenda 30 ditëve, pra brenda 20 gushtit, Ministria e Financave duhet të depozitojë në kuvend oponencën e vet, qëndrimin e vet për sa i përket këtij propozimi. Agjentët e tregut thonë se ka një të kurje të shit blerjeve të pronave në 6 mujorin e parë, por ata hedhin poshtë idenë se ka rënë kërkesa. Ka pasur një bllokim të tregut, sidomos pas daljes së propozimit për fushatën e rivlerësimit, që vlerësohet diku tek 20%, por ka qenë një tkurje tregu 20% ose po themi ngurcimi tregu 20% për shkak të paqartësisë se çfarë do të ndodhte me rivlerësimin. Kreu i qeverisë tha se kjo do të jetë fushata e fundit. Si e tillë, ajo duhet pasohet edhe me një zgjidhje përfundimtare të skemës së taksimit të shitblerjes së pronës. Nga 2026 pritet hyjë në fuqi skema e re e taksimit të pronave. Për rjedhoj dhe shitja e tyre duhet të shoqërohet me një normë fikse tatimore më e ulët se 15%, që për shumë ekspertë të fushës duhet jetë të paktën 50% më e ulët.